Përshëndetje të gjithë dhe po fillojmë lajmet e orës 12. Në komunat e Mitrovicës së Veriut, Zveçanit, Zubin Potokut dhe Leposaviqit, dje u mbajt procesi votimit për largimin ose jo të kryetarëve të këtyre komunave sipas udhëzimit administrativ të mbështetur në nenin 72 të ligjit për veçqeverisje lokale. Qeveria përmes një njoftimi ka vërteditur se procesi u përmbyll pas një incident dhe për këtë, përgëzojnë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe institucionet e sigurisë. Aty theksohet se me përfundimin e këtij procesi pa marrë parasysh rezultatin. Kosova e ka përmbushur obligimin ndaj qytetarëve të saj dhe përgjegjësinë e marrë nga dakordimi me Bashkimin Evropian për shtensionimin e situatës në veri të vendit. Prandaj thuhet se është koha që masat e padrejta ndaj Kosovës përfundimisht të largohen. Nga regjia tani më bëjnë me dije se duhet lidhemi drejt për drejt me konferencën e kryesisë së kuvendit. Pastaj tek thejen prapë në institutin e miksisë dëgjore. Ne ajo është në seancën e vazhdimeve dhe nëse kuvendi do të heziton ta votojë ne do ta indicojmë prapë me seancën e arzakonshme pro me 40 nënshkrime. Nuk do të heqim dorë në asnjë rrethon nga themelimi i këtij komisioni sepse është mirë që qytetarët tonë ta dinë të vërtetën e humbjes së tyre mostrave për një vdekje e cila është një vdekje dyshim, kanë gjallë shumë debat, protesta, dhunë e kështu më radhë. Ndërsa sot ata që të duhej me bo mas shumëti, ata sot po fshehen dhe ata me gjallësot kanë edhe dorë në humbjen dhe pastaj kthimin e këtyre mostrave. Mendoj që ky komision hetimor do të zbarë shumë të çështjet e cilat kanë duhet gjatë kësaj periudhe. Po ashtu ju jeni, si qini ndjeni, javën e kaluar jemi njoftuar për një skandal jashtëzakonisht të madh, pra për llogaritjen e borxheve të kompanive ambalazhuese të ujit. Kjo nuk është një çështje e cila mund të trajtohet thjesht me një seancë të jashtëzakonshme apo me ministrin me një debat parlamentar apo me një interpelancë. Çështja e borxheve për llogaritjes së borxheve të ambalazhuese të ujit duhet të trajtohet me një komision hetimor. Pse? Sepse këtu nuk është thjesht ministri ai i cili duhet më dhon përgjegjësinë para këtij komisioni hetimor. Nëse do të ishte vetëm ministri që do të mjaftonte, atëherë do ta ftonim në një interpelancë dhe do të mbyllej çështja atu. Deputet e Kuvendit të Kosovës ka nevojë me intervistu në një hetim parlamentar, në këtë rast edhe komisionet të cilat kanë mri deri te kjo pikë. Cila ka qenë baza ligjore, si ka shku ky proces, a ka pas interferime politike, a ka pas favorizime, pra e shumë e shumë çështje tjera, mendoj që kjo çështje duhet të trajtohet përmes një komisioni hetimor. Nuk mund ta përmbyllim këtë çështje me një interpelancë me ministrin Livon Aliu apo me një seancë të jashtëzakonshme. Pra janë shumë aktër në kuadër të Ministrisë së Planifikimit Hapësinor, të cilët duhet vinë para deputetëve, para komisionit hetimor dhe t'i japin argumentet të tyre, arsyet e tyre sepse kanë arritur. Qysh është e mundshme që 10 miliona euro borxhe të reduktohen në, si themi, 20.000, 30.000, 15.000, 16.000 euro borxhe, pra të reduktuohen deri në atë mos. Edhe ato të papaguara, mirë po ku gjet qysher deri te ajo mundësi. Ju e dini që ka qenë një debat i madh, edhe sa i përket kësaj çështje në kohën e qeverisë së zotit Ramush Haradina që kishte marrë një vendim, pastaj e kishte anuluar më vonë, edhe sot duhet me japë përgjegjësi pikërisht edhe politike, po edhe penale, se siç duket këtu kemi të bëjmë edhe me një abuzim penal jashtëzakonisht madh, duhet t'i japim përgjegjësi gjithë ata njerëz të cilët janë të involuar në këtë proces. A ka ndonjë kusht ndaj pyetje? Po. Kemi ndjekur kështu Abelard Tahirin, kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës. Ne vazhdojmë edicionin e lajmeve. Presidentja Vjosa Osmani sot do ta përfaqësojë Kosovën në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku i pranishëm do të jetë edhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Presidenti Osmani pritet të flasë për progresin, zbatimin e reformave për të drejtat e njeriut, demokracinë, sundimin e ligjit, si dhe fushat të tjera me rëndësi për Kosovën. Ajo po ashtu do të flasë për domosdoshmërinë për drejtësi, për krimet e kryera nga Serbia në Kosovë. Prindon Sadriu, bashkëshorti i presidentes, i ka ftuar qytetarët që të përgatitën për përballjen Osmani Vučić në Këshillin e Sigurimit në OKB nga ora 16:00. Ai shkroi se presidentja Osmani përfaqëson demokracinë dhe lirinë, ndërsa Vučić mshiron autokracinë dhe përfaqëson një regjim gjenocidial.
Edhe kryeministri Albin Kurti do të marrë pjesë në forumin ekonomik të Vjenës, i cili kësaj radhe mbahet në Sofje të Bullgarisë. Kryeministri Kurti do të marrë pjesë bashkë me ministren e ekonomisë Artane Rizvanolli në forumin në Bullgari. Në njoftimin e ZKM-s, thuhet se fillimisht kryeministri do të jetë i pranishëm në ceremoninë hapëse të forumit, ku do të mbajë një fjalë rasti. Më tej thuhet se Kurti do të jetë pjesë e sesionit të diskutimit, pyetje për vizionarët, roli inovacionit, teknologjisë dhe arsimit për bashkëpunim ekonomik rajonal. E në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, po vazhdojnë dëshmitari i 54-të i zyrës së prokurorit të specializuar në rastin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit. Si pas kryetarit të trupi gjikues, arsye e mbylljes së seancës ndërlidhet me mbrojtjen e dëshmitarit. Ndërka që para fillimit të seancës, trupi gjikues pranoj si prova materiale disa deklarata të dëshmitarve për mes audio incizimeve, duke kërkuar nga zyra administrative që të atësaktoj numrin për katës, po ashtu zyra administrative u urdrua që të riklasifikoj disa prova materiale nga konfidenciale në publike. Ministri Vitia në tryezën për javën e imunizimit tha se sa i përket imunizimit, Kosova ka mbulueshmëri me 92%. E drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publike Nasir Ramadani tha se imunizimi është gurthemeli i shëndetit publik. Kurse nga zyrtarët e OBSH-s në Kosovë tha se vetëm gjatë vitit 2023, 4000 vdekje janë parandaluar përmes vaksinimit. Imunizimi është një nga ndërhyrjet më efektive të shëndetit publik në historinë e gjithë njerëzimit. Nëpërmjet fuqisë së vaksinave, ne kemi shënjosur sëmundje, kemi shpëtuar jeta të panumërta dhe kemi parandaluar vujtje të panumërta. Jo shumë dekada në ndajnë, edhe neve si vend, ku në Kosovë këto sëmundje, vaksin parandaluse, kanë shkaktuar shumë vujtje dhe kanë shkaktuar shumë vdekje të fëmijëve tanë. Java imunizimit është një mundësi e mirë për të rikujtuar gjithashtu 5 dekadët e suksesshme të implementimit të programit të zgjeruar të imunizimit në rajonin evropian dhe rezultate jashtëzakonshme të këtij programi në mbrojtjen e shumë gjeneratave nga sëmundjet vdekjeprurëse që janë parandaluar përmes vaksinimit. Imunizimi është një histori e suksesit global për shëndetin, dhe Kosova është pjesë e këtij suksesi përmes implementimit të suksesshëm të programit të zgjeruar të imunizimit. E Agjencia e Statistikave e Kosovës në konferencën e radhës bëri të ditur se regjistrimi po shkon ashtu siç është planifikuar, duke theksuar se deri dje janë regjistruar mbi 530.000 persona në Kosovë dhe 36% të objekteve. Drejtori i agjencisë, Avni Kastrati, tha se nuk kanë sfida madhore në teren dhe se regjistruesit kanë arritur kuotën e parashikuar. Ai shtoi se janë duke u regjistruar edhe serbët në veri, mirë po jo në masën e njëjtë sikurse në zonat e tjera. Deri më tani, deri dje, do të them, janë regjistruar mbi 530.000 vetë në Kosovë. Pra, po e përsëri sa një herë. Deri dje janë regjistruar mbi 530.000 vetë dhe janë regjistruar mbi 36% e objekteve që janë në Kosovë. Po flasim për Kosovë, për popullsinë në rezidente, se kemë zëvendës ministrën për diasporën, dhe, dhe me thonë, aktivitetet tjera mbështetëse, edhe nga qendra këtu ose kë, janë si pas planit dhe honë deri të tani shumë. Pjesëmarrja mërgatës tonë procesin e regjistrimit të popullsisë është jashtëzakonisht e rëndësishme për ne si Ministri e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, po dhe për Republikën e Kosovës, sepse për herë të parë na jep një pasqyrë të qartë se ku gjenden bashkëtetarët tonë dhe cilat janë kërkesat e tyre në kuadër të rrugtimit tyre jashtë vendit. Për ne është shumë e rëndësishme të kemi këto statistika në bazë, sepse na lehtëson edhe për nëpërmjetësimin e shërbimeve konsulore, na lehtëson edhe në ndërtimin e programeve të reja, na lehtëson edhe në ndërtimin e politikave të reja që kërkohen nga qytetarëve tonë jashtë vendit. Të nderuar shikues, i rikthehemi edhe një herë lidhjes së drejtë për drejtë nga Kuvendi kësaj radhe me Mimoza Kusari Lile. E votimit të rregullt në Kuvend, mbesi me shpresë që gjatë ditëve në vijim do të kemi konfirmim të plotë të paktën dy grupeve parlamentare të opozitës, të cilat në parim nuk kanë kundërshtuar votimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, Lidha Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Armërinë e Kosovës, që të jenë pjesëmarrës dhe
suksesshëm të paktën numrin më të madh të këtyre marrëveshjeve ta miratojmë, për arsye se nënkuptohet që për dy prej tyre ka kundërshti apo ka mendime tjera për mos miratim edhe nga këto dy grupe. Përveç kësaj, janë edhe disa pika tjera të rregullta, të cilat kanë ardhë si rjedhoj e punës qoftë nga organet që i raportojnë kuvendit, apo edhe nga propozimet nga ana e qeverisë së Kosovës. Por njoftimin e plot për agendën do e merrni nga sekretariati i kuvendit. Nga ana e kujt është, më falni. I kujtë është dështimi i asaj që ndodhi djenëve i vendit dhe si është një zhjide në kësaj qështi për shkak që po vazhdojnë vendin disa kretar që nuk po qumë një gjithim për shkak. Të ndërë shikues, jemi rikëthyre sërish në edicionin e lajmeve. Në ditën e tokës është themeluar task forca e gjelbër që do të udhëhiqet nga Ministria e Mjedisit. Këte ka bërë të ditur vetë ministri Libur Naliu, i cili tha se në përbërje të kësaj task force do t'jenë institucionet të ndryshme dhe policia e Kosovës. Muaj maj, si pas ti, do t'jetë muaj i ngjeshur me aktivitete ku do të përfshihen inspektoratet e ministrive e policive dhe do të ndërmeren masat konkrete kundër degradimit. Kjo task force po krijohet një strukturë e veçantë dhe përkohshme në bazinë e Ministrisë Mjedisit për ndikim të aksionit të infrastrukturës dhe do të merret me përmirësimin e nivelit të mbrojtjes për lumejt, pasaj për reduktimin e mbeturinave plastike, përmirësimin dhe menaxhimin e parçeve kombëtare dhe ndërmarrjen e veprimeve kundër degradimit mjedisor që rrjedh nga aktivitetet ilegale. Kemi tashmë se më shumë se një muaj që përgatitemi për themelimin e kësaj task force dhe sot pas në shkrimit të këti vendimit, presim që brenda javës të majmë sa më shpejt në ledhjen me që rast do të miratohet edhe agenda e veprimeve konkrete e cila do të filloj me njëherë. E cimtutje me informacionet e tjera, Ministri Infrastrukturës Libur Naliu dhe Kryetari Prishtinës për Parim Rama nënshkruan marveshje bashkëpunimi. Ministri Aliu tha se po e nisin një cikël të nënshkrimeve të memorandumeve me komunat, duke filluar me Prishtinën. A i shtoj se me kryqytetin nënshkruan memorandum për 4 projekte në vlerë prej 1.5 milion euro të cilat lidhen me interesin qytetar e njëri prej tyre është Hekurudha. Aliu përmendi edhe projektin për rrugën që kalon në për Veternik që e lidh lagjen e spitalit me lagjen Kalabria. Ndërsa, kryetari i Prishtinës për Parim Rama tha se këto projekte do të kenë ndikim drejt për drejt e qytetarët dhe se do të alirojnë komunikacionin në kryeqytet. A i me këtë rast përmendi edhe projektin e unazës e kryeqytetit për cilin tha se është jetik, ndërsa përsëri kërkoj që Ministri e Financave të nënshkruaj ndarjen e bugjetit për këtë projekt. Më shumë se 14 palestinez janë vrarë pas shpërthimit të dhunës në bregun përëndimor. Forcat izraelite vranë 14 palestinez gjatë një bastisje në bregun përëndimor të shtunën, ndërsa një shofer ambulancë u vra, teksa shkoj për të marrë të plagosurit nga një sulm tjetër i kolambe të dhunshëm hebrejnë, njoftuan autoritetet palestineze. Forcat izraelite filluan një bastisje të zgjatur në orët e para të së premtes në zonën Nur Shams, pranë qytetit palestinez të Tulkarmit, ku brigadat e saj thanë se luftëtarët e saj shkëmbyen zjarr me forcat izraelite të shtunën, ndërsa ushtria izraelite njoftoi për 4 ushtarë të plagosur gjatë shkëmbimit të zjarrit. Bregu Perëndimor, një zonë rreth 100 km e gjatë dhe 50 km e gjerë, ka qenë në zemër të konfliktit izraelito-palestinez që kur u pushtua nga Izraeli në luftën e lindjes së mesme të vitit 1967. Lufta e Gazës ka lënë në hije dhunën e vazhdueshme në territor, duke përfshirë sulmet e rregullta të ushtrisë ndaj grupeve militante, sulmet nga kolonat agresiv hebrejnë në fshatrat palestineze dhe sulmet në rrugë nga palestinezët ndaj izraelitëve. Ndërkohë, kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu është zotuar të refuzojë çdo sanksion ndaj ushtrisë së vendit pas raportimeve se Shtetet e Bashkuara planifikojnë të shkurtojnë ndihmën për njësinë izraelite në Gaza Yehuda mbi shkelje të dyshuara të drejtave të njeriut në bregun e pushtuar perëndimor.
Do qëtë lajmet në RTK për këto dhe zhvillimet të tjera të komin orën 13:00, diri atëherë miru pafshë.